ku ka vajtur edhe për shkak mungesës së marrëveshjes së ekstradimit. Tani marrëveshja e ekstradimit nuk po pi më ujë dhe nuk i intereson më kujt ta lidhi, për shkak se është gjetur një instrument tjetër nëpërmjet Interpolit. Dhe kjo një gjë shumë e zgjuar nga ana e ministrisë sonë brendshme. Interpoli që merret. Pse? Sepse shefi i policisë së Dubajit është njëkohësisht presidenti i Interpolit. Që ishte në Tiranë. Që ishte në Tiranë dhe jo kota i u zgjodh, sepse nuk është shqetësimi vetëm i Shqipërisë, po edhe i shumë vendeve evropiane që u nxirr në thonjza jeta, duke u marr hë tani hë pastaj. Mendoni ka vajtur 2 herë ministra e drejtësisë italiane për një eksponent të Kamorës dhe me si e sollën, mas 2 vjetësh luftë negociata pafund. Dhe tani kanë gjetur këtë zgjidhje. Interpoli është bërë garant në forma të deportimit policor, administrativ dhe jo nëpërmjet një marrëveshje konkrete që kalon në rrugë gjyqësore për ta kthyer mbrapsht. Sigurisht në një vend të tretë dhe pastaj aty kthehet në Shqipëri, siç ndodhi me rastin e 2 eksponentëve të tjerë të një bande në Durrës. Tani, nga publikimi i pa autorizuar nga SPAK-u në kundërshtim me urdhrat i disa prej faksimileve të skajet së që janë bërë rutinë në për këto mediat sociale, rjetet sociale, aty del roli, nëse janë autentike, del roli i vërtet i këti që do deportohet, që do sidet në Shqipëri. Dhe aty, ai edhe ata që ka pasur miq, ka dalë dhe është zbuluar që ju bënte hile, intriga, skema për t'i vrarë nga mbrapa kurizë. Kështu që ai me të drejtë, unë nuk e di se kam dëgjuar ta thot vetë, po sot ka dalë një lutje që ai ka bërë në autoritetet e Emirateve, ku thotë se mos më çoni se janë 16 e kaq, 17 etj etj. Mbasë se di pse numëron ashtu ai, por ai ka shumë armiq në Shqipëri. Ka shumë armiq, vërtet ka shumë armiq. Banda vetëm apo? Ai ka shumë armiq. Ka shumë armiq të bandave të tjera, për të cilat ai mendohet, dyshohet, që është ngarkuar për të ekzekutuar ose për të krijuar kurthe rivalitete e kështu me radhë. Dhe për këtë mendon që mund të ketë një kosto shumë të madhe, që ti rrezikohet jeta në Shqipëri. Është drejtë e tij që ta ngrejë këtë çështje? Përpara autoriteteve. Përpara, unë di që për çështje ditësh ai do kthehet, po s'di çfarë do vendosin autoritetet në një rast të dytë mbas kësaj që ka kërkuar, dhe se si po e ndjek këtë çështje me avokat në autoritetet e Emirateve, është çështje e tij. Procedura ka nisur për ta kthyer. Pra është procedurë që ka ndodhur, pra tani nuk kemi në një fush të pa shkelur nga një rast tjetër precedent, por di të them dhe të tjetërën që jo vetëm me banda, o edhe me bizneset, edhe me disa eksponent politika, i ka pas marrëdhënie shumë ngushta. Po, edhe për këto pohetohet, ajo që ka thënë edhe Zoti Curi dje, që e konfirmoj edhe unë, edhe për këto pohetohet, por kjo... Pra përgjithjet e durim banëmit edhe me politika. Kjo rreziku, mendoj që është realë,